چرا آزید؟ گای آز، چرا آزید؟ ماس مو مرزید؟ باش با تو ناچه نکته ایت مامامه شما نکته ایت مامی؟ مامی باش کن جرمانی ویان پراب اتا که مارمی تین درست لیتن با تی نکیه ویت آزید تی ایماجین ایتان ای کمی آنن، ای کمی گینسن ای کسی ولای موتر؟ انده شما آزید دا آز زمن زمرا آزید این سلاوه تی کور که منایت من نیوه سی من بابین تان هایده شکویم هایم دشان Inderum, jetën, të lutna, për që të arsye deshta më të aku me ty, me full me ty. Nuk jem të kuptu, shko ka të silë ty, shko ka të silë ty me bëk të sene. A i të di shka i të bo? A i të slo kanë parreja, slo njeri, pa, nuk është në regull, asko së është në regull, shka i të bo ty. Do të torë puna, me të vërtet, me të zërbi punën, në vyshi suspendojnë, për sy të bodhe të ka mush lënda. Plus djallin burg. Edhe ti ju kanë shtu dy mujtë ditë, tash re uaj, re baba, re djali, s'la t'kanë pare, shka puna ju, qysh mjë një mund juve, a banë nuk alëzu kolege jem. A dronë t'je dhe në burë që kanë probleme shumë. Po burë, problemet jenë për mu zgjedhë, me probleme nuk zgjedhën problemet, sa i hido vjetë, a ti be shfa eksperiencë tjetës kiti, a ti be ku shikonti, a i të ditë vetën, a peshe vetën pasyrë, në më nxesë edhe mi thonë vetë dhe jemë në që kuja s'jam. Nuk jem do të kuptua, burë, në shteksit një eki mas me truj si fmine vogël, s'kam të t'imbullu sene, më marë burë, në vendë se me më dhonë, ndi mu, tim, mu, psihiatri do më shuë, më smune, mërë veshtë. Nga vlo, unë kam probleme, agron e din, pa me në cfar informate, pa avokati, Ju ka shtu djallit burgu se pengucin, burg pithojnë djallit policit, të edin, bashkë i kena shtim burg shumisin për e tyre na. Ta shë djallit s'po ka ku me i. Une nuk mui mi alon hakun dikuj, pa u hakmarë se la, s'muj mi a falë, dhe, s'muj mi a falë, ma shkatru një jetën. Do me vazhdua i reo atë jemi njerës, ti del jashtë reja vse bepina, që shëtu minuti, sështë në regu kjo burë. Hatë burgosmit, normal si du të mi burgos, ne kem burgos, normal si kem njerës, e kem burgos në dy, e kem shtin burg. E djali do të mi ignoru ata njerës, që nën mena në burë, s'ko nevoj me hinë, loj me... Qëfar djali është taj, unë ku menun që delë qëta që s'ka pas do 2 vitë, mësja koj belanë. Unë ty s'pu t'kup të e burë. Ata pedi se është i mbyllën, pedi se është në burë, e kalon kohën e vetë, ketë në regullë. Po ti, i të bo, ndukët që do të arë punë, edhe për i me shku të djali jetë. Në vazhdojsh që shtu... Sërëzisht të kam. A bo me të veti qka? Të folur, në. Qka pëthojnë kolegët? Qështë është puna në polici? Po, puna katastrofë. Shkandalë. Mund t'i kumë bëllu dhe ishtë tash sa ku mujtë që tash s'mujmo. Kënë morë dhe shkretë si ti... Shkojnë biljard rehu. I e në fundit jërin biljard, me kanë jërë aty. Zahës? Po të zahës, po ti vetë me shku aty murre me njerës, nuk është e arsyshme, nuk është në regull, pëse s'pë thirlë, pëse s'pë tregon. Pa, edhe burë ta kapim zahën, asë kemi fakte, agron, asë kemi argumenta. Fakte kemi jedita dhe atina, po ti s'ki në gujmë shku murre me njerës, o burë, pritë, nuk kemë bëllë argumente, po, nuk i kemë fëshishme. Hej, Gerd, që a ka të rrisi? I ka shku nana në Gjermani edhe e kalon të Gjavep. Se nuk ka shku edhe kjo? Se nana dhe të ka të dikën gjithën që e të në Gjumanit është. Edhe baba i ka dika. Më së mërëzë dhe Dares se bëhet mirë. Dares, a e mirë, a ki nevoj për një dim? Jo, fajnderi, veç kërit më dhe në pak. Më së mërëzë dhe Dares. Fajnderi të. Dita... Ollone? Dares? Po, në simptore. A je mirë? Po, në simptore, mirë jam. Në regullë? Jo, arsimtore, Darisi nuk po të tregon drejt, është i mërzitur. Pse?
Pse nuk është mirë diçka, apo çka është problemi? I ka shku nana në Gjermani dhe e ka lënë të agja vetë. I ka shku për vizit, apo? Jo. E që... Pse? Qysh i ka shku? Po, Ana? Nana vetë ka gjithë dikën tjetër edhe tashtë a jetë në Gjermanie. Dares? Më fale, Erda, mund është me shku me shoqëru Darisin, shikoja është mirë. Hajt, lutem. Në zanë zdashur. Unë po duhem ja majt një leksion të vogël. Në këto raste, si që është Darisi, ne duhet t'i ndimojmë ati. Jo t'a bullizojmë, jo t'a marim me t'keq, po t'i ndimojmë. Ju duni me kuptu që ai po kalon një gjendje tranë. Edhe ju e një fmi, edhe ju keni prind, jeta nasjel të mirat dhe qijat e veta. Po na duhet me qenë ata në grup me indimu Darisit. Darisi shumë ka nevoj për dashurin e gjithve juve. T'lutem sjelluni sa ma mirë me Darisin. Darisi është mi mrekullueshëm, po nuk e ka të lehtë. Bështetne sa të mundeni. Bështetne, jepja një krahun, ofrojeni. Aktivizone ma shumë edhe në lojra, në grupore. Thirin e sa ma shumë edhe mësë ja kujtoni non-stop punën e nanës. Në regull? A u mërën vesh? Bravo, bravo, zemër, bravo. Hajde, Ana. Darisin e kam djelë të agjes, edhe në shtëpi është qështët. Provojna me një mungë, provojna me thira, për dënë me lujtë, që sëna ma në ka qef. E di, Ana, zemër, e di, po do të mi ndimu, Ana, edhe ti, zemër. Mësë mja kujtu në zanëzve tjerë, sa i ndijet keq, ndijet i mërzitun edhe do të mi ndimu, Darisit. Falënderit, Ana, je mrekullueshme. Krejt jeni të mrekullueshëm. Hajde, kush po mungon? Jo, në shpa, në të gjithë. Në të gjithë, s'pegu për temë. A u lodhe dhe të? Shnet! Për mëllë? Za, më ka qurë, shumë i kështë e pëllqyë si burë. A kështë mujtë me pika i kafe në bashkë, se o betë një mua betë po kry. Jam me nditim dhe s'kam ku më mërë në të.